Por ndërko që delegacionet veshdojnë bisedimet në Bruxelles, Serbia, njoftohet nga mediat serbe se ka larguar automjetet e blinduara nga kufiri me, Kosovë, me Kosovën dhe pikërisht në pikën kufitare të rë, jarinjës. Detajet për këtë situatë në esjes. Sara. Esmeralda, e vërtet, mediat e serbe janë ato që kanë raportuar për këtë lajmë, ku thonë nëse mjetet e blinduar ato ushtrisë serbisë që dërri di ishin vendosur në afërsi të kufirit me Kosovën, tashmë janë ljarguar. Si pas medjave, 4 automjetet ishin vendosur 2 km ljarë kufirit në jarin dhe ishin pozicionuar buz rrugës. Për këtë medjat, serbe kanë raportuar se ushtria është tërheqhur në kazermën e rashkës dhe nga nga tjetër pas kësaj tërheqje të automjeteve të blinduara të Kosovës, raportohet se gjo uh, vetëm ka ratë të gjata të makinave, por edhe njerëzit janë bërë në grupe dhe pokalojnë në rjarinje në këm uh, dhe për këtë situat nga, nga nga tjetër ka komentuar Ministri Serbi Mbrojtjes në Bojsha Stefanovic i cili ka thënë se në disa raste ushtria ka rritur gëti shmërin luftarake. Uh, nga nga tjetër kujtojmë se uh, um, Serbët kanë gati 10 ditë që kanë blokuar rrugët dhe po protestojnë për masën e reciprocitetit për targat e automjeteve që ka vendosur Kosova për të gjithë automjetet që vinë nga Serbia.